ndodhet në rrugicat karakteristike të Shkodrës, në zemër të saj, në Gjuhadol. Kjo është banesa ku familja nën Terezës jetoi një vit, nga 1932 në 1933. Besohet se familjen e vizitoi dhe Gonxhe Bojaxhi, kur ishte 17 vjeç. Ky mendohet se është shtrati ku ka fjetur nën Tereza. Ndonse ka një dekadë që kjo shtëpi është kthyer në muze, të paktë janë ata që e njohin. Zhgënjimi nga institucionet për promovimin e shtëpisë muze vërehet edhe në fjalët e Tonin Prelës, pronarit të banesës. Është një kënaqësi e madhe kur hap këtë derë, se është pjesa e saj e nën Terezës këtu, një pjesë e saj, ku ka jetu familja. Këtu në banesë vinë pelegrin të rallë, si më thonë, edhe kështu, po nuk kanë djeni për shumë, se ku është kjo shpi, nuk dim se të cila zyrë me shku për shumë, që të ketë reklamim, se këtu në këtë lajgjë është shpje ku ka jetu familja nën Terezës. Nështë është edhe kjo një munges, se vinë ma pak njërës. A i kërkon që kjo shtëpi të jetë pjesë e guidave turistike. Kjo banes ndonë se mban vlerat mëdha shpirtërore, por dhe të trashëgimnis kulturore, fatkeqësisht është haruar nga institucionet. Për të, kujdeset vetëm pronari saj.